Shfaqja e shtetit islamik në Libi dhe kërcënimi i tyre i hapur kundrejt Evropës ka detyruar bashkimin evropian të ndërmarrë zgjatjen e afatit të operacionit Triton në ujërat e detit Mesdhe. Operacioni Triton parashikon ndërtimin e një muri mbrojtës parandalues kundër hyrjes së emigrantëve të paligjshëm nga vendet e Afrikës Veriore në territorin e bashkimit evropian. Vendet e Unionit kanë detyrimin të dërgojnë mjete ushtarake për të penguar trafikun klandestin të njerëzve. Por fondet e vënë në dispozicion për operacionin Triton janë fare të vogla. Bashkimi Evropian do të disbursojë vetëm 3 milionë euro në muaj për mbajtjen e këmbë të flotës detare, një fond i pamjaftueshëm ky duke pasur parasysh fluksin e madh të anijeve me refugjat klandestin. Vetëm gjatë 2 ditëve të fundit në brigjet italiane kanë zbritur afro 3000 klandestin, të gjithë ardhur nga Libia. Italia është vënë në alarm se ndoshta mes tyre ka edhe të infiltruar nga militantët e Shtetit Islamik. Ndonë se para disa javësh, bashkimi Evropian ishte duke diskutuar ndërprerjen e operacionit Triton, duke e konsideruar atë si të pasuksesshëm pasi nuk arritit të ndalojë fluksin e emigrantëve, tani gjërat kanë ndryshuar. Operacioni Triton do të vazhdojë, ndërkohë që përgjigjet ndaj thirrjeve të Italisë për shtimin e fondeve dhe të pranisë ushtarake të vendeve të tjera të bashkimit Evropian kanë qenë disi të vakta. Gjendja ekonomike e bashkimit Evropian ka detyruar ndërmarrjen e shkurtimeve në shumë drejtime, dhe gjasat janë që këtë emergjencë të shtetit islamik në kufijtë e Evropës, Italia do ta përballojë vetme.